U hoqën si zyrtar të lartë dhe tentuan t'i vidhin 35.000 euro një biznesmeni përmes mashtrimit. Dhe tre persona që ranë në prangat e policisë së kryeqytetit janë shtetas me banim në librash Skrapare Kukës. Blutë e Tiranës njoftuan për gazetarët se operacioni u quajt Replay, u zhvilluan nga sesioni për hetimin e krimeve ekonomike e financiare, në bashkëpunim me sektorin e forcës së posaçme operacionale dhe stacionin e policisë FARC në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë. Tre shtetasit që bashkëpunuan me njëri tjetrin përkatësisht janë të moshave 22, 34 dhe 40 vjeç, teksa një tjetër me moshën 41 vjeç është shpallur në kërkim dhe sipas policisë dyshohet si organizator i kësaj skeme mashtrimi. Blutë e kryeqytetit në cilësinë e provës materiale kanë sekuestruar gjithashtu 2 automjete e 5 aparate celular, ndërsa materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë për veprime të mëtejshme procedurale.